Dhe në të njëjtën kohë, ne nuk kemi ndonjë tregues se presidenti Vučić do vërtet dhe sinqerisht të zbatojë marrëveshjen e Ohrit, e cila parashikon njohjen de facto të Kosovës. Ai në këtë mënyrë refuzon se ka detyrimin për ta zbatuar atë. Po, ju lutem. Edhe një pyetje fundit, zoti Gjatë. One last question, Mr. Mendoni se kjo letër do të sjellë realisht një qasje të re ndaj Kosovës dhe Serbisë dhe një reagim edhe më të fortë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian ndaj presidentit serb Aleksandar Vučić? Do ndryshoj qasja ndaj presidentit serb? Është një pyetje shumë e mirë. Dhe sigurisht që shumë e vështirë të parashikojmë ndikimin që ka për të pasur kjo letra. Si që thash, duke marrë parasysh numrin dhe rëndësinë e personave që kanë shkruar atë, kjo letër nuk mund të ignorohet. Unë mendoj se ka për të çuar në diskutime lidhur me qasjen që do të mbajë qeveria e Shteteve të Bashkuara, pra administrata Biden, dhe pashtu ka për të zhvilluar diskutime dhe brenda BE-s. Edhe njëherë këtu, lërmën e që ta mbyll me këtë, që është gjë e rëndësishme. Kjo vlen për Bruxellin, për zotin Borrell. Të dy ato janë duke ardhur nga vende të cilat nuk i kanë njohur Kosovë, pra Slovakia dhe Spanja, zoti Lajçak dhe zoti Borrell. Ata duhet të kuptojnë përgjegjësinë e tyre. Edhe derisa Slovakia, Spanja, Romania dhe Greqia, edhe Qipria,